dhe se vetëm nga ky korrektim I bërë nën presionin e opinionit publik, mbi të gjitha bizneset, por edhe si rezultat I një shtyse të fortë që ne munduam të japim gjithë komunitetit biznesit, kemi një rritje të pagës mesatare në Republikën e Shqipërisë. Dhe kemi mbi 25% të punësuarve në Republikën e Shqipërisë që kanë kapërcyer nga niveli I pagës minimale në një nivel më të lartë. Që do thotë se ata nuk merrnin në fakt pagën minimale deklaruar, por merrnin më shumë. Gjithë. Dhe ndërkohë perceptimi negativ mbi ekonominë dhe mbi biznesin vetë për shkak të këtyre deformimeve ishte prezent shumë më tepër se sa çdoi ose se sa kishte lidhje me realitetin. Unë nuk dua të zgjatem më shumë sepse këtu jam bashkë me ministren dhe me zëvendës ministren përveç edhe drejtorit të tatimeve që është këtu me ne dhe duhet I falenderoj për punën që kanë bërë në këtë drejtim dhe do t'ja u kaloj fjalën për të dhënë disa informacione shumë do me thënë si pas meje të kësaj punët bërë ndërkohë që unë do të them vetëm dy gjëra spari ne duke parë këtë eksperiencë e cila erdhi si rezultat I një ngjarje aspak të dëshiruar dhe aspak të mirë sa ardhur, dalja e pagave në publik, mendojmë që është e udhës që në këshillimin e ardhshëm kombëtar, ne t'i pyesim shqiptarët, a mos është vallë më mirë që një herë në vit të gjitha pagat bëhen publike? Sepse kjo eksperiencë na tregon që vendet që e bëjnë të punë, disa vende, jo shumë vende, po disa vende që bëjnë, dhe që thonë se kjo ka efektin më të madh vetërregullues brenda për brenda sistemit, për shkak se krijon përmes transparencës presionin pozitiv të nevojshëm mbi gjithë komunitetin e biznesit, ne mendojmë që kjo është shumë e vërtetë, se e shohim që impakti I kësaj ngjarje dhe I gjithë punës bërë pas kësaj ngjarje, por jo vetëm I punës nga ana jonë, por dhe I pranueshmërisë së lartë që gjeti komunikimi ynë me biznesin, të cilit I kërkuam përmes letrash të dërguara, të personalizuara që të rishikonin dhe të korrektonin pagat, rezultoi shumë I suksesshëm.